Dashur miq, pa u stërvitur në kodra, nuk mund të ngjitesh në male. Pasi kam bërë majën më të lartë në vendat të korabit. Pasi kam bërë majën më të rrezikshme dhe më të mprehtë atë të jezersës. Po bëjmë gati, sipas besë kampionit që ka qenë atje, të bëj majën më të bukur ndoshta në bot gjatë muajt prill. E deri atere, cili do që ka dëshirë të na bashkohet, le të bëj stërvitje në kodra dhe të përgatitet për 5 dhe 6 orë malore të fort, por të bukur dhe mbreslënse. Deri në njoftim të dytë, bëni gati dhe do t'ju japim datën e sakt të nisjes për shkak edhe të parashikimit të motit që e tjetë sa më miqësor me ne. Faleminderit.